Takojmë përsëri së bashku në studion e lajmeve këtu në abcnews, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Një delegacion i Parlamentit Evropian mri në Tiranë për të takuar palët në këtë situatë ngërçi politik. Lulzim Basha tha pas takimit me eurodeputetët se opozita nuk do tulet në tryezë me Ramën, zgjidhja është vetëm largimi i tij. 8 protestues po jetojnë në gjendje të lirë pas protestës së dieshme përpara kuvendit, të 12 persona të tjerë shpallen në kërkim për aktet e dhunshme përpara parlamentit. Prokuroria e krimeve të rënda mbyll hetimet për Sajmir Tahirin dhe e dërgon si të pandehur në gjykat. Nesër ish-ministri i Brendshëm do të njihet zyrtarisht me akuzat. Qeveria lejon deri në fund të këtij viti importin e makinave mbi 10 vjeçare, duke shpallur vendimin. Ministrja Balluku tha se u morën parasysh ankesat e qytetarëve. Do nisim me njëherë këtë edicion. Në fakt është duke u zhvilluar në këto momente në kryeministri takimi mes kryeministrit të vendit dhe dërgesës prej 7 eurodeputetësh në vendin ton ditën e sotme. Është takimi i radhës i parashikuar në agjend, takim me kryeministrin Edi Rama dhe me ministrin e jashtëm Genti Cakaj pikërisht në ambientet e kryeministrisë, një takim i cili ka nisur rreth 60 minuta më parë. Ndërkohë që më herët, gjatë ditës pikërisht në orën 17, të 7 eurodeputetët janë takuar me Lulzim Bashën, liderin e opozitës. Jemi me pamje të drejtë për drejta nga kryeministria, pritet në fakt një prononcim apo njoftim zyrtar në lidhje me takimin që po zhvillohet në këto momente me kryeministrin Edi Rama. Siç e thash, delegacioni i Parlamentit Evropian i përbërë nga 7 eurodeputetë është takuar rreth orës 17 të pasdites së sotme në zyrat e delegacionit Bashkimit Evropian në Tiranë me liderin e opozitës Lulzim Basha dhe me përfaqësues të tjerë të partive aleate. Ishte e rëndësishme që të flisnim hapur dhe shkoqur me miqt tanë. T'ju shpjegonim atyre gjendjen ku ndodhet vendi dhe se si opozitës, si përfaqësues e interesit publik, nuk i është lënë asnjë mundësi tjetër, ose të bëhet fasadë e një qeverie të bërë me krimin organizuar dhe oligarkinë, që vjedh dhe dhunon shqiptarët, ose t'i tregoj shqiptarëve dhe botës mbar se ky sistem ka rënë dhe të tregoj rrugën politike për dalë nga kjo krizë. Kjo rrugë politike është ajo e rikthimit të legitimitetit politik përmes zgjedhjeve të lira të ndershme të parakohshme, të organizuara nga një qeveri e palidhur me krimin, që po kështu do t'i zgjidh duart drejtësisë për të vepruar në të gjitha ato raste ku krimi organizuar dhe politikanët e lartë socialist janë kapur duke vjedhur votat në vitin 2017, në zgjedhjet e vitit 2017. Kjo natyrisht nuk mund të ndodhë si një përpjekje fasad, siç është përpjekja për të arrestuar Gjush Dakon sa për sy e faqe, por duhet ndodhë duke treguar para shqiptarëve një reflektim të thellë, i cili vjen me një akt të ndarjes Partisë Socialiste nga krimi dhe tutela kriminale përfaqësuar nga Edi Rama. Largimi i Edi Ramës, një qeveri e përkohshme, tranzitore dhe zgjedhje të lira dhe të ndershme janë rruga që janë zgjidhja politike që do t'i kthejë legitimitetin politik institucioneve në mënyrë që të punojnë, të zgjidhen nga njerëzit dhe të punojnë për njerëzit dhe me njerëzit. Shqetësimi kryesor i faktorit ndërkombëtar për një kohë gjatë ka qenë stabiliteti, dhe kjo është fare e kuptueshme. Por në këtë fazë të rëndësishme ku ndodhet vendi ynë, ku synon të hap negociatat për të bërë antar i Bashkimit Evropian, detyra jonë është të shpjegojmë se përqasja e stabilitetit mbi demokracinë ka dështuar. Kalimi nga kanabisi tek heroina tek kokaina dhe tani tek pastrimi i parave dhe kthimit të krimit organizuar një faktor vendimtar elektoral ka shkatruar stabilitetin e vendit. Si? Ka shkatruar ekonominë, ka shkaktuar varfëri, papunësi, emigracion, zemrim të qytetarëve. Pra, Edi Rama në mënyrë perfide ka premtuar stabilitet dhe në emër të stabilitetit ka shkatruar demokracinë dhe shtetin e të drejtës dhe pas kësaj i është lëshuar shqiptarëve. Zëdhënësi i grupit parlamentar të CDU-CSU-s në Bundestag, Florian Han, shpreh kundër djegjes së mandateve nga opozita shqiptare gjatë një interviste që ka dhënë për Deutsche Welle, ai e quan këtë një gabim të rëndë dhe i kërkon opozitës kthehet në parlament, ku është dhe vendi i debatit politik.
Zëdhënësi i politikave për Evropën në grupin parlamentar CDU-CSU në Bundestagun Gjerman, Florian Hahn, mbështet protestat e organizuara nga opozita në Shqipëri, por shprehet kundër djegjes së mandateve nga deputetët e saj. Në një intervistë për Deutsche Welle, Florian Hahn deklaron: Nuk kam asgjë kundër protestave, por kam pasur këshillën që të mos bojkotohet parlamenti dhe mundësisht të braktiset kjo rrugë e nisur, në mënyrë që të krijohet sërish një bashkëpunim normal me njëri tjetrin, ose edhe kundër njëri tjetrit, por në kuadër të parlamentit, ashtu siç e parashet demokracia. Situata e krijuar në Shqipëri konsiderohet e vështirë nga Florian Hahn, i cili bën thirrje deputetëve opozitar në listë pritje të plotësojnë vendet bosh në parlament. Ndërsa zgjedhjet e reja nuk konsiderohen zgjidhje prej tij. Ky ishte një gabim i rëndë dhe në fakt nuk është partia ajo që vendos për mandatin. Ta zëm se do të kishim një parti tjetër në pushtet. Çfarë do të mësonte partia opozitare nga kjo? Do të mësonte se duke bojkotuar sistemin dhe duke dorëzuar mandatet sërish mund të imponoheshin zgjedhje të reja. Këtu shtrohet pyetja se ku dëshiron të shkojë Shqipëria? Dëshiron të jetë një vend i qëndrueshëm demokratik? Dëshiron të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian? Hahn vlerëson pozitivisht procesin e vettingut, ndërkohë që ashtu si edhe në qëndrimin e pak ditëve më parë, thotë se perspektiva evropiane e vendit tonë është në rrezik. 8 persona janë proceduar, 12 të tjerë janë shpallur në kërkim pas protestës së ditës së dieshme organizuar nga opozita përpara parlamentit. Identifikimi i tyre është bërë nga pamjet filmike, ndërsa akuzat që rëndojnë mbi ta janë prishje të rendit dhe qetësisë publike dhe kundërshtim të punonjësit të rendit publik. Pas protestës organizuar nga opozita në hyrje të parlamentit, policia e Tiranës ka proceduar penalisht 20 manifestues. Identifikimi i tubuesve u bë pas analizimit të pamjeve filmike të kryera gjatë protestës së të martës, e cila nisi në orën 17 në të njëjtën kohë, kur parlamenti filloi seancën plenare vetëm me deputetët e mazhorancës. Uniformat blu theksojnë se janë shoqëruar 8 protestues, të cilët pasi u morën në pyetje u lanë të lirë, ndërsa janë shpallur në kërkim edhe 12 persona të tjerë. Ata do të hetohen në gjendje të lirë, ndërsa akuzohen për vepra penale të prishje të rendit dhe qetësisë publike dhe kundërshtim të punonjësit të rendit publik. Në njoftimin për media të policisë, thuhet se procedimi penal ndaj 20 protestuesve nisi pasi në rrugën George W. Bush në hyrje të parlamentit kanë shtyrë dhe çarë me forcë kordonin e policisë në shërbim. Ndër sendet të forta të sekuestruara sipas uniformave blu ishin disa bidona plastik me bojë brenda që u hodhën në drejtim të policisë. Gjithashtu, protestuesit që luan edhe me kapsola dhe lënë piroteknike në drejtim të forcave të rendit, ku raportuan që 2 punonjës mbetën të lënduar. 8 protestues kërkuan ndihmën e parë mjekësore nga gazi lotësiellës që hodhën forcat e rendit dhe të gardës së Republikës në drejtim të tyre. Ndryshe nga tubimi para kryeministrisë të mbajtur më datë 16 shkurt, numri të proceduarve para parlamentit ishte disa herë më i vogël. Vetëm 6 nga 19 të ndaluarve janë në mas arrest në burg, ku sipas prokurorisë, Ferenc Hoxha ishte personi kryesor që nxiti turmën për të hyrë me forcë në drejtim të kryeministrisë. Pas intensifikimit të protestave të opozitës, ku nuk ka të munguar dhe momentet e tensioneve apo përplasjes mes protestuesve dhe policisë, kanë reaguar dhe qytetarët e Tiranës, të cilët pyetur ditën e sotme nga Edicioni shpreh se e drejta për protestën është e natyrshme, por nuk duhet kaluar në akte dhune. Në protestat e fundit të opozitës të zhvilluara para kryeministrisë dhe parlamentit, nuk munguan tensionet e përplasjet fizike mes protestuesve dhe efektive të policisë. Të pyetur nga abcnews, qytetarët mendojnë se duhet të protestohet në mënyrë paqësore dhe nuk duhet të kalohet në akte dhune apo vandale. Protestat janë normë në demokraci. Për një qësariet duhet demonstruar. Kurse ato veprimet vandale, hidh shashka dhe shkatro pasurinë e kombit, nuk është drejtë e ajo pjesë që del në protestë shkatroj pasurinë për brezat e rinj që do vinë. Unë jam pak jashtë këtyre temave politike, sepse nuk më interesojnë përgjithësi. Por që, kur shumica është pro, atëherë do shkosh me shumicën. Partitë politike duan për vete të keqen nëna jote, duan të dalin për vete. Edhe nxisin popullin, flasin gjithmonë në emrin e popullit. Nuk e kam parë me të drejtë se kam qenë punë. 2 partitë
s'merren vesh me qenë janë 200 që hanë janë në tjetër, kush të fitoj më shumë, kush të vjeroj më shumë popullin, në asë një për popullin s'bojnë asnjë. Nuk e di fare që proteste ka pas dje. Nuk folën për popullin, ata folën vetëm për veten e tyre. Bravo. Mos ngjohen ai fjalë për popullin. Nga ana tjetër, opozita ka hedhur akuza kundrejt forcave të policisë për përdorimin e tepruar të gazit lotësjellës, duke deklaruar se pavarësisht gjithçkaje, ata do të dalin në protesta edhe në javët në vijim. Sipas studiuesit politik Afrim Krasniqi, kriza politike në Shqipëri sot dikton një zgjidhje me marrëveshje të imponuar nga ndërkombëtarët. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë në dorëzim njoftimin nga Kuvendi për vakancat e krijuara nga deputetët e dërhequr të opozitës, por njëkohësisht rregullorja dhe kodi zgjedhor njohin Këshillin për rregulloren mandatin dhe imunitetin si organi i cili merr në shqyrtim çdo çështje që ka të bëjë me mandatin e deputetit. Në sens logjik ky sipas ekspertëve. Së pari, Kushtetuta e Shqipërisë dhe Kodi Zgjedhor janë dy ligje që janë themelore në strukturën shtetërore dhe janë mbi çdo lloj rregullore dhe çdo lloj akti tjetër që funksionon brenda parlamentit apo struktura të tjera. Së dyti kemi të bëjmë me situatë jashtëzakonshme dhe kur ka situatë jashtëzakonshme ka mekanizma për të caktuar mirë se çfarë ndodh në raste të tilla. Pjesa më e madhe vetëm ka një praktikë, nëse deputeti vendos të jap dorëheqje, është i lirë ta bëjë dhe nuk ka rëndësi fare procedurat. Diskutohet vetëm procedura e zëvendësimit. Se në fund fare nëse individi vendos të jap dorëheqje, kush është ai organizëm që mund të diskutojë nëse t'ja miratojmë apo jo dorëheqjen. Është çështje individuale e tij. Problemi i madh i rregullorës tonë është jashtëzakonisht e vjetër dhe është jo funksionale në shumë elementë saj. Për Krasniqin, edhe pse është në interesin e KQZ-s të zbatojë me rigorozitet ligjin dhe procedurën për të evituar një ankimim të mëvonshëm, duke marrë parasysh mungesën e përfaqësuesve të opozitës në komision, në një situatë jashtëzakonshme janë detajet ato që mund të përcaktojnë fatin e gjithë procesit. E tillë do të jetë procedura e zëvendësimit të 57 vakancave të njoftuara nga Kuvendi. Nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve heq mandatin e një individi të vetëm, pa shkuar te emri i dytë, ai është automatikisht i detyruar të nisë procedurën për zëvendësimin e mandatit të parë. Dhe procedura për zëvendësimin e mandatit të parë praktikisht konsumon të gjithë listën shumëemërore. Nëse japin dorëheqje 12 kandidatë të Tiranës, nuk është nevojshme të diskutohet për 12 nominalisht dhe të zëvendësohen me 40 veta që janë në listë, kur praktikisht të gjithë konsumohen me të parin. Dhe nëse japin 40 veta në listë dorëheqje, automatikisht për numrin 2 deri në 12 procedura është nul dhe nuk ka nevojë të bëhet. Një tjetër procedurë që mund të ndikojë në rezultat është ajo e shprehjes individuale të deputetëve për heqjen dorë nga mandati apo pranimi i vullnetit politik të opozitës. Mund të ndodhë që mjafto një individ të zgjidhet, të përfitojë nga lista dhe pranoj mandatin, i gjithë sistemi me cilin shpresohet që ka një rrugë zgjidhje mbyllet. Kjo bazuar në formulën që ka prodhuar rrugë zgjidhjet jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon. Ka ndodhur në Maqedoni në vitin 2014. Pas 10 muaj shpati një marrëveshje politike dhe një nga pikat e marrëveshjes politike ishte që opozitës i kthehen mandatet që pati dhënë radhën e parë. Në rastin konkret, nëse hiqen gjitha mandatet dhe duket se do shkohet në atë rrugë, atëherë do ndodhë që mjafton një individ të përfitojë një mandat shtesë nga KQZ-ja për shkak licës, sepse ai refuzon vendimin politik PD-s, dhe në mënyrë automatike nuk do ketë shans as teorik që në të ardhmen të ketë një marrëveshje politike për rikthimin e mandateve. Do jetë një rrugë pakthim. Dhe kur ka rrugë pakthim është rrugë për krizë. Skenarët janë disa, por për Afrim Krasniqin, marrëveshja pritet të importohet nga përtej kufive. Mund të jetë një marrëveshje politika fatgjatë për të bërë 3-4 reforma dhe për të kaluar pastaj një fazë tjetër zgjedhje lokale dhe parlamentare. Mund të jetë thellimi i krizës dhe matja e pulsit të mbështetësve, nëse opozita arrin të mobilizojë numër të madh njerëzish, në shohim në gjithë raportet politike, nëse ajo nuk arrin dot të mobilizojë numër njerëzish, automatikisht bën më dobët bisedime dhe ndryshon. Dhe rasti Maqedonisë i vitit 2015 ku pati një marrëveshje të imponuar nga Brukseli, të imponuar nga faktorë ndërkombëtar që vendos palme mbi tavolinë dhe palët u detyruan ta formosin që zgjidhë krizën. Kam përshtypjen se Shqipëria do shkojë deri sa e fundit. Duke qenë herën e dytë në një krizë brenda 2 vitesh, secili prej tyre ka karrierën e vet në lojë dhe kush pranon marrëveshje dhe kush toleron marrëveshje humbet karrierën politike. Kështu që vetëm një forcë madhore nga jashtë mund ta ndryshojë. Ndoshta aplikimi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës i lishtë zez që ka aplikuar në disa vende bashkë me Bashkimin Evropian dhe kjo mund ndodhë në kuadre SPAK-ut. Gjithë betejat do zhvillohet kush mbledh më shumë njerëz në Shqipëri dhe kush arrin të lobojë më shumë te faktorin ndërkombëtar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka dhënë 10 ditë afat deputetëve të dorëzojnë formularin e vetdeklarimit, ndërkohë që kandidatët e listave shumëemërore të demokratëve kanë firmosur paraprakisht refuzimin e mandatit të deputetit.
Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi komentoi përballjen e tij me protestuesit e thirrur nga opozita përpara parlamentit. Sipas Klosit, pamjet që kanë bërë xhiron e mediave nuk tregojnë Shqipërinë e vërtet. Deklarata është bërë në çelje të fushatës ndërkombëtare digjitale për turizmin, rrëmbehur nga Shqipëria. Këtë situatë që kaloi teksa po hynte në sallën e seancave plenare, ndërkohë që parlamentin e kishin rrethuar protestuesit e thirrur nga opozita, Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi e komentoi në çelje të fushatës ndërkombëtare digjitale të turizmit, Be Taken by Albania. Mbase nuk është dita më e artë sot, mbase asaj që ndodhi dje në parlament, që të ftojmë Liamin dhe të vizitojë Shqipërinë. Mbasi mundet të shikoj në skenën që më ndodhi mua dje parlamentit, atë që ajo regjistroi filmin e tij. Por ama ajo nuk është Shqipëria, është 1 minutë. Shqipëria është ajo që ofron turistëve traditën e mrekullueshme dhe natyrën mbreslënëse. Eja në Shqipëri të provosh byrekun e shtison. 2 pika kyçe, ku po mbështetet Ministria e Mjedisit dhe Turizmit për të bërë realitet sfidën e saj për 10 milion turist deri në vitin 2020. Ka ikur koha ku njerëzit shkonin dhe vizitonin qytetet e mëdha për të parë gratë-çelat. Sot jemi një botë tjetër turistike, në një filozofi tjetër. Turizmi sot në botë dhe kjo na ndihmon shumë. Është i kombinim i bukurisë së qyteteve, por me bukurinë e natyrës. Bregdetin kombinuar me malin, ditët e plazhit kombinuar me kulinarinë. A friend gave this to me. It's Albanian. You mind translating it? As I told you, my dear friend, the house of an Albanian belongs to God and to the guest. Welcome. Ne duhet dëshmojmë që Shqipëria nuk është Shqipëria e videos dhe të filmit, nuk është Shqipëria e Markos, nuk do t'i përmend se nga se Marko mund t'ishte fare mirë dhe nga Mallakastra, mund t'ishte edhe nga Berati, mund t'ishte edhe nga Shkodra, mund t'ishte edhe nga Vlora, rastisi nga Tropoja. Por ne nuk duhet të themi se po të shkosh sot në Tropoj, është vendi më i bukur që ne kemi. Është një pasuri e magjishme turistike. Për të tërhequr sa më shumë turist, Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi bëri të ditur se do të shërbejë dhe samiti i diasporës, ku shqiptarëve të njohur në përbot do t'i kërkohet të lobojnë për të vizituar vendin tonë. Kryeministri Edi Rama ka inspektuar disa investime në zonën e Lushnjës, ai ka folur veçanërisht për investimet që po kryen në sektorin e bujqësisë. Nuk janë të shumtë ata që e dinë se restorantet në Danimark furnizohen nga prodhimet bujqësore të këtij kopshti të gjelbër në krutje të Lushnjës. Me investimin 20 vjeçar të sipërmarrësit Muhamet Isen së bashku me bashkëshorten Denadën, administratore e fermës, u njoh edhe kryeministri Edi Rama. Janë disa nga prodhimet tona, janë shumë. Ne eksportojmë 2 deri në 3 trailera në javë. Janë në përgjithësi prodhimet veçanta, që në përgjithësi shkojmë për restorantet në Danimark. Këto gjitha shkojnë në Danimark? Këto shkojnë gjitha në Danimark. Ne kemi një fermë atje dhe shfrytëzojmë sezonalitetin. Gjatë verës i prodhojmë atje, gjithë prodhimin me aq sa kemi mundësi se ende nuk arrim t'i plotësojmë nevojat tona. Për momentin rreth 50% marrim nga Shqipëria, 50% i importojmë gjatë dimrit nga Italia dhe nga Spanja. Ky është një model i jashtëzakonshëm edhe është model shpresë, është model perspektive, është model suksesi edhe është për të treguar të tjerëve që kur shkon deri në Danimark llogaritet tani, që janë standardet më ekstreme të garancive të sigurisë ushqimore. Llogaritet sa shumë mund bëhet me këto produkte. Kështu që nuk diskutohet që të mbështesim, zonës kryeministrin e keni këtu në dispozicion si njëri i lidhur me këtë fushë dhe me këtë zonë. Danish Green Garden furnizon restorantet më të njohura të Danimarkës, madje dhe restorantin e mirënjohur organik Noma në Kopenhagen, administruar nga mjeshtri i kuzhinës René Regjepi. Në serat e bashkëshortëve Isen kultivojnë varietete të ndryshme të sallatave, karrotave, rrepave, si dhe rreth 20 lloje erëzash të freskëta, për të cilat Danish Green Garden është një nga 3 prodhuesit e vetëm në Danimark.
Gjatë qëndrimit në Lushnjë, kryeministri Edi Rama inspektoi dhe shkollën e rikonstruktuar Kongresi i Lushnjës, ku pas 2 dekadash është rihapur një klasë muzike, pas kërkesës që prindrit kishin drejtuar në platformën e bashkëqeverisjes. Ideja e një prindi ka bërë që të rilind tradita e hershme e muzikës për një komunitet të tërë në Lushnjë. E ka bërë një shoqja jon, po ka ikur në shtëpi tani. Ka ikur në shtëpi? Ua, sa e bukur. E ka shkruar xhaxhi. Ju urojmë suksese në punën tuaj. Shumë faleminderit. Unë të jap fjalën ty dhe shoqes që këtë xhaketë unë ta bëj. Dhe të plasin nga inati ata që nuk e kuptojnë sa e bukur është. Prokuroria e krimeve të rënda ka mbyllur hetimet dhe mersit pandehur Sajmir Tahirin, ish-ministri i Brendshëm do të akuzohet për trafik ndërkombëtar droge në bashkëpunim, grup të strukturuar kriminal dhe shpërdorim të tyre. Pas rreth një viti e 4 muajsh hetime, Prokuroria e krimeve të rënda ka mbyllur dosjen për Sajmir Tahirin duke e çuar atë për gjykim. Përveç ish-ministrit të Brendshëm, për gjykim do të shkojnë dhe 3 ish-zyrtar të lartë të policisë së Vlorës. Jael Çela, Gjergj Kohila dhe Sokol Bode vijojnë të mbeten në kërkim ndërkombëtar nga policia e shtetit. I vetmi që është veçuar nga dosja hetimore e prokurorisë është Oresota, të cilët ju sekuestruan në qytetin e Elbasanit një shumë prej 863.000 euro dhe mjetet e identifikimit të ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Hetimet nisën në tetor të 2017 për ish-ministrin Tahiri me dyshimet se ka lidhje me grupin Habilajve për trafikun e drogës drejt Italisë. Më herët, Prokuroria Katanias mbylli dosjen për ish-ministrin e Brendshëm, pasi ndaj tij nuk u gjetën prova që implikonin atë në trafikun e drogës. Organi akuzës ka shtyrë disa herë zgjatjen e hetimeve në pritje të letër porosive nga Italia, Greqia dhe Malizi për të vërtetuar akuzat ndaj Tahirit. Ish-ministri ankimoi zgjatjen e hetimeve dhe më 11 shkurt gjykata e krimeve të rënda vendosi të pranojë kërkesën e tij, duke i lënë prokurorëve afat të përfundonin hetimet deri më 10 mars. Akuzat ndaj ish-ministrit të Brendshëm janë trafiki narkotikeve i kryer në bashkëpunim në formë të posaçme të grupit të strukturuar kriminal, si dhe korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror. Gjykata e apelit të krimeve të rënda ka ulur me 8 muaj dënimin për ish-gjyqtarin e apelit të Tiranës, Shkëlqim Miri. Apeli i krimeve të rënda vendosi që ish-gjyqtari Miri të dënohet me 2 vite burg. Ndërkohë u lan fuqi ndalimi i ushtrimit të detyrës si gjyqtar për 3 vite. Dënimi ndaj tij u dha pasi rezulton e provuar përfshirja e ish-gjyqtarit në veprime antiligjore. Miri u akuzua se kishte marrë një rishfet prej 30.000 eurosh për të dhënë një vendim që favorizonte lirimin nga burgu të një të dënuari me 20 vite burg. Shkëlqim Miri u arrestuan në nëntor të vitit 2017 pas ngritjes akuzave për korrupsion pasiv. Gjatë kontrollit të banesës ju gjetën 300 milion lekë të vjetra për të cilat tha se ishin të afërmve. Gjatë takimit të përjapshëm me koordinatorët e bashkëqeverisjes, kryeministri Rama kërkoi që të gjithë ta shohin këtë platformë si një adresë urgjence për zgjidhjen e problemeve. E mërkura është ditë mesazhesh për kryeministrin Edi Rama, veçanërisht ndaj atyre qytetarëve që nuk besojnë në zgjidhjen e problemeve nga zyrat e shtetit. Platforma është tamam si një adresë urgjence për të gjithë ata që plagosen në zyrat e shtetit. Në total numri ankesave, sa për të pasur një ide ata që s'din çfarë flasin kur flasin për platformën, ka arritur në 35.214 ankesa njerëzve të zakonshëm të gjitha llojeve. Në platformën e bashkëqeverisjes ka nisur të adresojnë shqetësimet e tyre edhe studentët. Në drejtarin e posaçme që u krijuar për ta, janë mbi 1.000 pyetjet e drejtuara, tha kryeministri Edi Rama. Është një angazhim solemn i yni dhe unë kam shumë besim që gjatë këtij mandati ne do të mund të çelim kantierin më të madh në historinë e universitetit për të kryer një transformim epokal
të situatës, nga pikpamja e infrastrukturës, nga pikpamja e logjistikës, nga pikpamja e kushteve të brendshme të procesit përmbajtësor mësimor, nga pikpamja e konvikteve patjetër dhe kështu me radhë. Në takimin e përjavshëm me koordinatorët e bashkëqeverisjes, nuk është mangu krahasimin që i bën qeverisë së tij me ata që duan të qeverisin nesër. E kanë dëgjuar në çdo fushat se sa shumë njerëz janë përpjekur t'ju thonë unë jam zëri juaj, m'jepni zërin tuaj, zëri juaj është zëri im, bashkoni zërin tuaj me timin, mi jepni kordat tuaja që të bërtas më fort dhe gjithçka e ka marrë era mbas përfundimit të fushatës. Kjo është hera e parë që pas përfundimit një fushate, zërin e qytetarit nuk e ka marrë era. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka shtyrë deri në 31 dhjetor hyrjen fuqi të vendimit qeverisë që ndalon importimin e makinave të prodhuara përpara vitit 2009. Ky ndryshim u bë për të mundësuar tregtarëve zhdoganimin e të gjitha automjeteve që kanë hyrë në territorin e Shqipërisë deri në fund të vitit 2018. Janë këtu për të marrë shënim gjithçka që u bëthoni. Rreth 2 javë pasi i mbajti shënim ankesat e tregtarëve të automjeteve, doli me një vendim. Shtyrjen e afatit të hyrjes në fuqi të kësaj vendimarrje nga data 28 shkurt 2019, që ishte në VKM 633, afati shkon në datën 31 dhjetor 2019. Ligji i miratuar në tetorin e vitit të kaluar vendoste kufizime lidhur me importet e makinave të përdorura me vjetërsi mbi 10 vjet. Ky ndryshim i ri i qeverisë jep mundësi tregtarëve të zhdoganojnë automjetet e blera deri në 31 dhjetor vitit të shkuar. Ministria Balluku njoftoi dhe vendosi në standardeve të reja për emëtimin e gazdrave. Automjetet e përdorura që do të futen në territorin e Republikës së Shqipërisë duhet të përmbushin kushtet teknike Euro 4. Ndërkohë që automjetet me kilometrazh zero duhet të përmbushin kushtet Euro 5 dhe Euro 6. Kërkesat për ndryshime në ligjin për makinat e importuara kanë ardhur fillimisht nga qytetarët përmes platformës së bashkëqeverisjes Shqipëria që duan pikal. Gjatë një inspektimi në doganën e Durrësit, Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj theksoi se lufta kundër informalitetit duhet të thellohet që në dogana. Ministria e Ekonomisë dhe Financave Anila Denaj inspektoi doganën e Durrësit, ku theksoi se shërbimi ndaj biznesit dhe qytetarëve është parsorë, ashtu si ndërthurja e këtij qëllimi me luftën ndaj informalitetit. Për mua si ministre dhe besoj për të gjithë stafin është shumë e rëndësishme që neve të shprehemi konsekutiv në luftën kundër informalitetit. Është shumë e rëndësishme që pikat caktuara doganore ta marrin këtë si rol më të shtuar se disa pika tjera, pasi jo të gjithë kanë të njëjtin risk po ta marrim në të gjithë sistemin kur vjen çështja e trajtimit të disa elementeve për të luftuar informalitetin, për të luftuar korrupsionin dhe trafiqet. Dhe kjo është një njësi e cila e ka elementin e rëndësisë ndër më të lartat në gjithë sistemin doganor. Edhe së bashku dhe me drejtuesit mendojmë që ne duhet ta rishikojmë nëse ka nevojë në mënyrë periodike elementet e riskut dhe për t'i dhënë peshën e rëndësishme aspektit lokal. Pasi është e nevojshme të japin dhe mesazhe të qarta ndaj gjithë subjekteve, jo me nevojën për të rritur inspektimet për një subjekt, por për të qenë efektiv në inspektimin që bëjmë dhe të jemi realist në daljet e përfundimeve të këtyre inspektimeve. Gjatë këtij inspektimi, Ministria Denaj vizitoi dhe zyrën e doganës së Kosovës në Durrës, e cila tashmë prej 2 muajsh është prezente në ndihmë të biznesit kosovar në procesin e tranzitit. Shmangen radhët për të aplikuar për karta identiteti dhe pasaporta biometrike në njësinë 8 dhe 9 në Tiranë. Qeveria e ka shtyr afatin e përdorimit të kartave të identitetit apo pasaportave biometrike deri në fund të vitit, por kjo vlen vetëm për përdorimin e tyre brenda vendit. Qytetarët e 2 prej zonave më të vjetra të kryeqytetit, njësive 8 dhe 9, për të pajisur me dokumentat të reja, mund të aplikojnë në zyrat e çelura në fillim të rrugës së barrikadave. Vërtet për çështjet të zgjedhjeve ose për çështjet të përdorimit të kartës
Nuk e kemi afatin dhe ngutin e datës 30 qershor, por ne kemi shtyrë deri në fund të vitit 2019 skadimin e kartës, pavarësisht datës, ama duhet kemi parasysh diçka tjetër. Në datën 30 qershor fillon gjithashtu rinovimi i pasaportave të reja që u dhanë 10 vite më parë. Pra duam ne do të ketë prap një fluks tjetër në verë. Ndaj tani që i kemi këto kushtet mira dhe tani që njësit janë çiftuar dyshe duke pasur ambiente dhe stacione dhe poste pune shumë më të mëdha dhe shumë më eficiente, në 4-5 minuta nuk kushton asnjëri asgjë që punën e sotme mos ta lërë për nesër. Krahas zyrave të reja funksionojnë paralelisht dhe zyrat pra njësive administrative, ku gjithashtu qytetarët mund të aplikojnë për karta dhe pasaporta identiteti. Kreu i Shtetit Ilir Meta po zhvillon një vizitë zyrtare në Egjipt në fokus të bisedimeve me homologun El Sisi, ka qenë bashkëpunimi dy palësh, kryesisht në ekonomi. Shqipëria dhe Egjipti do të identifikojnë përmes një komisioni të përbashkët ndërshtetëror rrugën e bashkëpunimit ekonomik mes tyre. Këtë e deklaroi presidenti shqiptar Ilir Meta gjatë takimit që zhvilloi në Kairo me homologun e tij egjiptian Abdel Fattah El Sisi. Ajo që është më e rëndësishme dhe që ne u dakordsuam është që sa më shpejt të mblidhet komisioni i përbashkët ndërshtetëror brenda këtij 6 mujori, i cili do të identifikojë platformën e bashkëpunimit ton ekonomik. Ndërkohë që dhe grupet e njësisë në parlamentet tona do të bashkëpunojnë ngushtë për të shtyrë përpara këtë bashkëpunim të qeverive tona dhe gjithë institucioneve. Të dy presidentët ndanë mendimin se mundësitë e bashkëpunimit ekonomik janë shumë më të mëdha se rezultatet aktuale dhe kuadri ligjor në fuqi është stimulues në këtë drejtim. Sigurova presidentin se investimet egjiptiane janë të sigurta dhe të shumë mirë pritura në Shqipëri. Dhe Shqipëria do të jetë një port hyrëse dhe motivuese për bizneset dhe investimet egjiptiane në gjithë rajonin e Ballkanit. Potencialet e bashkëpunimit tonë janë të shumta, sidomos në turizëm, në energji, bujqësi, eksplorimin dhe shfrytëzimin e naftës, gazit, e kështu me radhë. Një vëmendje të veçantë të dy bashkëbiseduesit u kushtuan edhe zhvillimeve në rajonet respektive. Meta dhe El Sisi ndanë mendimin se bashkëpunimi e solidariteti në luftën kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm është i domosdoshëm për një rajon mesdhetar që zhvillohet në paqe dhe begati. Presidenti Meta vlerësoi gjithashtu rolin e Egjiptit në arenën ndërkombëtare duke konsideruar aktor dhe partner qendror në rajonin e lindjes së mesme. Ministri i Jashtëm në detyrë Gen Caka zhvilloi një vizitë në Maqedoninë e Veriut. Pas përfaqësuesve të partive shqiptare, Caka ka biseduar edhe me shefin e diplomacisë Nikola Dimitrov mbi situatën aktuale në rajonin e sfidat dhe dy vendeve drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Shqipëria ishte vendi i tretë antar e NATO-s që nënshkroi protokollin për aderimin e Republikës së Maqedonisë së Veriut në aleancë, kurse dy vendet do t'i ndajnë përvojat në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Këtë e ka deklaruar ushtruesi i detyrës ministri i jashtëm i Shqipërisë Gen Cakaj në konferencën e përbashkët të shtypit me nikoqirjen e tij, shefin e diplomacisë së Maqedonisë Nikola Dimitrov. Ne besojmë se antarësimi i Maqedonisë në NATO, Maqedonisë së Veriut në NATO dhe progresi i përbashkët në rrugtimin për antarësimin në BE është një vlerë e shtuar për zhvillimin e rajonit në përgjithësi, kultivimit të paqes e stabilitetit dhe fuqizimit të bashkëpunimit ndërretnik ndërshtetëror në veçanti. Ministri i Jashtëm Nikola Dimitrov nga ana e tij ka falendëruar Shqipërinë për ratifikimin e protokollit për NATO. Ai është shprehur edhe rreth vizioneve të përbashkëta europiane të dy vendeve, ku pritet që në samitin e qershorit të Bashkimit Evropian të konfirmohet vendimi për fillimin e negociatave. U përmendën edhe marrëveshjet e bashkëpunimit mes dy qeverive. При край сме со една иницијатива ќе подпишеме скоро
Jemi ka fundi në nënshkrimit të memorandumit apo marrëveshjes për vendosin e qendrave kulturore, ata në Shkup, ne në Tiranë, që të punojmë rreth afrimit edhe në fushën e kulturës dhe kuptohet, diskutuam edhe për urat e afrimit ton përmes komunitetit shqiptar në Maqedoni dhe pakicës maqedonase në Shqipëri. Ministri në detyrë për Europë dhe punë të jashtme të Republikës së Shqipërisë Gencakaj zhvilloi një takime dhe me zëvendës kryeministrin Bujar Osmani. Zhvillimet në vend dhe rajon ishin tema të diskutimit. Për dy vendet tona ka një hapësirë të madhe që tani t'i bashkërendojmë aktivitetet tona si në aspektin teknik të etablimit të strukturave negociuese, bashkërendimit aktiviteteve në procesin e screeningut dhe maksimalizimin e benefiteve nga ky proces, por edhe dakordimin e aktiviteteve sa i takon vendimit të Këshillit Bashkimit Evropian në qershor, ku presim që të aprovohet data ose të konfirmohet vendimi i vitit kaluar të Këshillit Bashkimit Evropian për fillimin e bisedimeve këtë vit. Ministri Cakaj, duke komentuar zhvillimet rreth dialogut Kosovë-Serbi, ka theksuar se ideja për korrigjimin e kufive është çështja e autoriteteve të Beogradit dhe Prishtinës, kurse rreth zhvillimeve politike në Shqipëri dhe protestat e opozitës, ai tha se do të prononcohet kur të kthehet në Tiranë. Për këtë çështje gjithsesi do të jap një përgjigje nga Shqipëria dhe nuk do ta cenoj solemnitetin e vizitës time në Republikën e Maqedonisë Veriut kësaj radhe. Faleminderit. Ministri Cakaj ka zhvilluar takime edhe me liderët e partive politike të shqiptarëve në Maqedoni, kurse ka takuar edhe kryeparlamentarin Talat Xhaferi dhe kryeministrin Zoran Zaev. Do të shkojmë drejt për së drejti në ambientet e jashtme të kryeministrisë, duket se ka përfunduar dhe takimi i eurodeputetëve me kryeministrin Edi Rama dhe ministrin e jashtëm Gencakaj. Këto ishin dy takimet e parashikuara për të zhvilluar në ambientet e kryeministrisë. Nuk e din nëse gazetarët do të mund të afrohen, megjithatë nuk kemi ende asnjë njoftim në lidhje me atë çfarë është diskutuar në të dyja takimet. Eurodeputetët do dalin me një qëndrim edhe mbas të gjitha takimeve të ditës së sotme, përfshirë dhe atë që kanë patur me Lulzim Bashën, liderin e Partisë Demokratike, përfaqësues të tjerë të partive opozitare, me ministrin e brendshëm Sandër Leshaj dhe më pas me kryeministrin Edi Rama dhe ministrin Cakaj. Natyrisht që e gjithë vëmendja është e përqendruar te qëndrimi i palëve. Zoti Basha, pas takimit që ka patur me të 7 eurodeputetët, ka qenë i palëkundur në qëndrimin e tij. Kam patur kërkesë largimin e Edi Ramës, krijimin e qeverisë tranzitore që do të përgatis vendin për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe të parakoshme. Këto janë kushtet që kanë vendosur dhe kanë parashtruar në tryezën në takim që kanë patur me eurodeputetët, ka deklaruar zoti Basha, i cili tha se do të nisim një rrugë të gjatë sqaruese për sa i përket dështimit të platformës Stabilitet mbi demokracinë, një platformë që sipas tij ka dështuar në Shqipëri. Natyrisht që pritet të shihet qëndrimi i palës tjetër, pra i kryeministrit Edi Rama pas takimit që ka patur me të dërguarit e Parlamentit Evropian. Është takuar dhe me 2 ministra të tjerë të qeverisë dërgesa ndërkombëtare, me ministrin e brendshëm Sandër Leshaj dhe me ministrin e jashtëm Gencakaj. Megjithatë, në lidhje me këto takime nuk kemi asnjë njoftim zyrtar nga qoftë nga kryeministri, pra nga zyra e kryeministrit Rama, ashtu edhe nga zyrat përkatëse të shtypit të 2 ministrave, të ministrit Sandër Leshaj dhe ministrit Gencakaj. Jemi me pamje të drejtë për drejta, e theksoj, nga kryeministria. Janë duke u larguar pjesëmarrësit në këtë takim. Pra, pritet të shihet se si do të ecë më tej zhvillimi dhe një takim në fakt i paralajmëruar ishte në agjendën e takimeve që do të zhvillonin në Shqipëri eurodeputetët, megjithatë natyrisht që zhvillimet e fundit kanë ndryshuar agjendën e bisedimeve mes palëve, siç e thash, ka qenë i qartë dhe korrekt në qëndrimin e tij zoti Basha edhe zonja kryemadhe, e cila ka deklaruar se nuk ka më hapa pas. Nuk kemi një prononcim
apo një qëndrim zyrtar të kryeministrit Edi Rama pas takimeve që ka patur me 7 eurodeputetët, apo qoftë edhe nga ministri Sandër Leshaj apo ministri i jashtëm Gencakaj, për të kuptuar se ku qëndrojnë palët. Megjithatë, zoti Basha në daljen e tij përpara mediave ka deklaruar se nuk kam asnjë kontakt, nuk jam takuar me Edi Rama, nuk kam asnjë kontakt me të, nuk do të ketë një 2017 tjetër, ka deklaruar ai, referuar edhe marrëveshjes 17 dhe 18 majit që i hapi rrugën zgjedhjeve të kaluara. Ndërkohë që pritet një reagim tjetër, siç e thash, nga kryeministri Edi Rama për të kuptuar se ku janë palët dhe për të kuptuar se si do të eci më tej ngërçi politik dhe institucional ku është futur vendi. Kujtojmë se reagimi më jashtëm ka qenë ditën e djeshme me protestën e opozitës përpara parlamentit, një protestë e cila eskaloi në një moment, u përshkallëzua në një moment në një përplasje fizike mes protestuesve dhe kordonit të policisë. Dakor, do të kalojmë në një hapësirë publicitare, më pas do të jeni në shoqërinë e emisionit Byro Politike. Bashkë do ndajemi këtu nga unë Mirela Milori, mirupafshim.